Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, priti në një takim në Durrës kreun e misionit të OSB Odirit në Shqipëri, Audrey Glover. Duma vlerësoi vizitën duke falendëruar që shqetësimi i rastit të Durrësit ka tërhequr vëmendjen e kreut të misionit. Pasi foli mbi projektin dhe programin e saj, Duma ndau ide për standardet e reja të këtij mandati të ri të qeverisjes vendore. Në vijimësi u diskutua gjatë dhe me dokumentacion përkatës mbi regjistrimin falës të mbi 3000 personave, dokumentet të cilat ju dorëzuan edhe kreut të misionit të OSB Odirit. Njëkohësisht, kandidatja demokrate Grida Duma theksoi presionin ndaj administratës publike, marrjen e kartave të identitetit punojësve, si dhe dy rastet e dhunës ku në njërin prej tyre policia e shtetit nuk ka vepruar dhe dhunuesit janë në gjendje të lirë. Kryesuesja e misionit OSB Odirit në vendin ton, Audrey Glover, siguroi se Durrësi do të ketë fokusin kryesor, duke bërë të ditur se misioni është në dijeni të problemeve e po kërkon të mbledh prova për çështjet e kartave të identitetit dhe blerjen e votës.